qyteti kundërthuren, tradita, originaliteti dhe kënaqësia. Bëjeni tuaj në shtëpinë ideale në qytetin bregdetar. Dhe mirë se erdhët të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë Acre Real Estate në brendësi të këtij xhevairi, të këtij diamanti të papërpunuar, i lënë till për t'u bërë, për t'u zhndruar ashtu si ja u ka enda, në një si biznesi apo një si banimi, dhe pse jo në disa të tilla. Por le të shohim për berjen dhe se çfarë na ofron ai. Më ndiqni ju lutem. Il gusto italiano. Do të më pëlqente ta nisja kështu këtë prezantim, pasi ajo që mund të shohim rreth e rrotull tek ky sallon, mikpritësi i parë i këtij super apartamenti, i këtij super xhevairi. Është i gjithë, i kombinuar, i arreduar, i mobiluar në shijen më perfekte, në atë italiane. Siç mund të shihet, mobiljet klasike dhe moderne të ndërthurura mes tyre janë të një shije italiane. Por gjithashtu, pjesa e parketit poshtë është një parket original prej drurit të dashur miq, i cili në detaje të tij të veçanta, siç mund të shihet, i rrethuar nga një mozaik. Asfavall është krijuar në kohët e lashta. Por gjithashtu, ambient tjetër bashkëqyrtues i këtij salloni është edhe kuzhina e personalizuar, e cila ndodhet në krahun e tij të mbajtës. Kjo kuzhinë klasike gati për t'u përdorur nga ju, ndoshta edhe për t'u zhndëruar sipas dëshirës tuaj. Dhe nuk mbarojnë ambientet të dashur miq, të cilat i përshtaten kësaj gjysmë kati, le të thoja. Këtu ndodhemi në një pjesë të verandës të saj, e cila lidhet dhe me njërin prej tualeteve, një tualet klasik, modern, i bollshëm, i pajisur me të gjitha hidrosanitaret, gati për përdorim, gjithashtu dhe me 2 dritare për të bërë ventilimin e tij natyror. Por kjo paradhom e vogël modeste na çon në këtë balkon gjigant, në këtë super verandë, tek e cila do mund të shijoni jo vetëm qetësinë, komoditetin, relaksin, por gjithashtu dhe një pamje të mrekullueshme të qytetit të Vlorës. Dhe ajo që e bën edhe më interesant këtë apartament prej 320 metra katror është se nuk ka një, por plotësisht 3 veranda të tilla. Por këto janë vetëm thjesht ambientet e akomodimit e ndenjes, le të themi, të këtij pallati. Le të shohim atje dhe dhomat e gjumit. Apo jo, Leo? Të saj ndodhe dhe një tjetër dhomë gjumi edhe më e madhe se këto të dyja, e cila ka dhe një dalje në verandën e saj personale, por jo vetëm, gjithashtu ajo është e pajisur dhe me tualetin e saj personal, për të mos shqetësuar apo për të mos u shqetësuar nga miqt apo njerëzit e tjerë prezent në familjen tonë. Mos hezitoni të dashur miq të bëni tuaj këtë xhevair të papërpunuar ndodhur në qendër të qytetit të Vlorës, eksaktësisht midis bulevardit Ismail Qemali dhe teatrit kombëtar Petro Marko, i cili do të vijë për ju me një sipërfaqe fantastike, me një sipërfaqe madhështore, atë të 320 metra katror, të cilat çmimin do ta kenë, le të themi kështu midis tesh, si pe korçe të dashur miq, një çmim prej vetëm 360.000 euro, të cilat sigurisht mund të jenë të diskutueshme pranë studios tonë Acre Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj në qytetin e Korçës. Dhe mos harroni se pronat më të mira i gjeni vetëm tek ne, Acre Real Estate, emri që duhet i besoni. Tek ne, më shpejt, më saktë, më sigurt, ju mirëpresim.